ndryshe. Deri kam bërë një sondazh, kam bërë një sondazh për palestrat e Tiranës, le të themi, po edhe më gjerë. Ka të bëjë me palestrën, kam parë vajzat që ushtrimin që ata përdorin më së shumti është squati. Pra, squat. Squat. Pra, për vithet. Po për vithet, pra i kushtojnë vëmendje vetëm vitheve. Ndërsa për palestrën e trurit, që është libri, nuk bëjnë. Pse i kushtojnë vitheve vajzat? Tani, unë besoj që edhe ne kemi përgjegjësi aty sepse i shohim nga vithet. A, po mos i shifim ne, nuk shef kokën. Ato nuk do. Gjithë ti e shef kokën. Është nuk qoftë se i vajs me vite të bukura në rrug. Ri po të them jo, do gjeni. Edhe unë jam i vërtet, nuk kam nuk duhet ta them për këtë edhe që e kthej. Jo, gjithmonë kur del para shikimit tënd, jo ta kërkosh ti me sy. Jo, sigurisht. Po në distancë, sepse nuk e bën. Jo. Dakor. Po e vërtetë është që një femër me forma kolme? Jo, nuk e kam të kolme, po forma, domthonë, interesante të ekuilibruara të bën për vete, është estetika femra. Në flamandët thonë që është shprehje e vjetër flamande që thonë një burr lakuriç është një burr lakuriç. Po. Një femër lakuriç është një vepër arti. Pra, në këtë sens, një femër ka shumë ka shumë interes ta shofësh, edhe nuk është për ta seksualizuar gjën, as për ta banalizuar, por është krejtësisht një gjë e bukur dhe un vërtet që nudot i kam shumë qejf. Jo vetëm se unë bas pa bërë nudo, po nga një herë, e kupton, edhe ke qeftë kur e punon, do më thunë edhe kur ti observon në detaje gjërat, është një gjë e bukur shumë në fakt. Ne kemi Davidin e Mikelandës në fund, nëse e pe. E pash, por i kishit bën Photoshop çketin. Jo, ku është Davidi photoshopuar? Për të varë çelsa. Ku ka më shumë kokë bosh dhe vithe? Në televizion apo në politikë? Tani, në Shqipëri panorama është shumë koherente e tallavas si identitet në gjithë shoqërorët, po. Në gjithë fushat. Është shumë, don politika nuk parashtrohet fare, politika është prekursor, do të thonë çan ndodh në parlament, ndodh në panelet e telerealiteteve në veçanti. Pra njerëz sa më, domethënë sa më kokbosh edhe më falë për shprejnë bëth fry, dhe më thënë, janë interesantë, sepse kryojnë, dhe më thënë, publicitet. Dhe kjo është një përgjësie dhe audiences besojnë që nuk ka arritu do të kontekstualizoj edhe të vendosi interesin e vetë, krasime atë që do, edhe nga njëra në kohë në televizioni, po edhe juve që e shikoni, dhe më thënë, duhet merrni një përgjegjësi, po këtë nuk e them për të dhënë përgjegjësi audiencës, nuk ka asnjë përgjegjësi audienca. Po kur e keni pa që ne nuk ndryshoj kemi dot, edhe duam vetëm atë sepse është insane, domethënë është smur mania për të provokuar, për të pëlqyer. Dhe un jam një personazh që nuk pëlqejm kollaj, se jam i keq, kupton, bëj vetëm të keqin. Mos e pris këtë botë dhe Instagrami dhe telefoni, smartphone-i. Po varet si përdorim edhe televizion, edhe radio këtu. Ne mund dalim këtu tani në radio të themi budallë që pafund. Ndërkohë mund të themi diçka që ka interes dhe që njerëzit pëlqejnë dhe mësojnë diçka ose orientojmë njerëzit diku. Dhe ky është misioni i artistave në përgjithësi, gazetarisë, si njerëzve intelektualë, njerëzve që kanë akses publik për të dhënë një gjë, për të orientuar. E disa nevojë kanë vajzat e reja të dëgjojnë diçka interesante në televizion ose janë pa orientim fare. Vetëm shohin këto, domethënë këto karikaturat që dalin ekstrem, domethënë provokuese, ekstrem vulgare. Edhe që shesin mend që jo po brekët i kanë blenë Milano këto kështu, don këto janë bisedat. Edhe ajo u çeduku, ajo u morën qaf, ajo s'ka orientim. Bërt kush jemi këtu këtë ambient, pra 30 vjet menduam që do ecim përpara, pak se do ishim jo barabartë me Europën. Mos e shkëndrej. Kush jemi këtu? Drejti të botës apo vetëm joni është ky? Kush jemi këtu? Jo, shikosh, ose Shqipërinë pas. Është një trend që nuk mund të thosh është vetëm këtu, është shumë prezant në Ballkan, jugu Italisë, kështu gjërat, pak në Mediterania. Po, në veri e sfare, në veri ka një puritet dhe në femëror të adhurushëm, femrat nuk e kuptohen, pastrohen, lajnë, është bukur ashtu, ka një grim të let, si të rëndafil, pastaj është e bukur vet, ajo, nuk e di pse duhet ne të provokojmë ka shumë, nuk e di pse kemi këtë nevojë. Sa e vërtetë, ndryshe, Top Albania Radio.